Shikues nderuar, ju përshëndezëm, jemi së bashku me lajmet kryesore. Monika Kryemadhi ka ankimuar në apelin e posaçëm masën e sigurisë detyrim paraqite, e cila ju vendos nga gjykata e shkallës së parë. Monika Kryemadhi, përmes mbrojtjes së saj ligjore, ka depozituar ankimin në apelin e posaçëm për masën e sigurisë detyrim paraqite, e cila ju vendos nga gjykata e shkallës së parë. Ndërkohë deputetja do paraqitet të dhënë para oficerit të sigurisë. Ai akuzohet pastrim parash, mos deklarim të ardhurash dhe korrupsion. Ankimi pritet të bëjë dhe Ilir Meta, i cili ndodhet në paraburgim pasi është me masën e sigurisë arrest në burg, si dhe dy të akuzuarit e tjerë, Piro Xhixo dhe Emma Coku. Nga hetimet e zhvilluara nga ana e SPA-s, ngritën dyshime se Meta ka abuzuar me të paktën 5 raste. Ai ka përfituar para në mënyrë të palishme përmes kontratës së Qes Dia. Pashtu gjatë kohës që ka qenë kryetar kuvendi, ka përfituar një vilë nga një biznesmen me qëllim që të miratonte një ligj në favor të tij thot SPA-k. Pashtu Ilir Meta bashkë me Kryemadhin nuk kanë deklaruar shpenzimet për ndërhyrje estetike, si dhe çështjen e lobimeve në SBA. Arrestimi Ilir Metës e ka cilësuar si politik, ndërsa ka akuzuar kryeprokurorin e SPA-s Altin Dumani se po godet opozitën, qëllimisht në prag të fushatës elektorale. Ka shkuar në 4 numri i viktimave nga masakre ndodhur në Shkodër. Policia bën me dije se ditën e djeshme kanë ndërruar jetë në spitale dhe 67 vjeçari Bashkim Basha. Ka shkuar në 4 numri viktimave nga masakre ndodhur në Shkodër pak ditë më parë, ku ju bë atentat Hamza Lici dhe Erlind Bushatit. Policia bën me dije se ditën e djeshme ka ndërruar jetë në spital dhe 67 vjeçari Bashkim Basha, i cili ishte duke u kthyer në shtëpi bashkë me të shoqen, kur motori i tyre u përplas nga makina Hamza Licit, pasi ishte qelluar me armë. Në vendin e ngjarjes ndroi jetë dhe shoqja Flutura Basha. Një makinë lëvizje me autorët ende të paidentifikuar qelloi me armë zjarri drejt Hamza Licit dhe Erlind Bushatit, djali kandidat i Partisë Demokratike për Bashkin Shkodër. Më 30 tetor, Lici ndroi jetë, ndërsa Erlind Bushati luftoi për jetën në spital për disa orë pasi mori një plumb në kokë. Lici dhe Bushati po udhëtonin nga Shkodra drejt Koplikut me makinë tip Benz me targa kroate. Në momentin që u qelluan, viktima Hamza Lici është vëllai Ibrahim Licit, i kërkuar për vrasje. Përmes gjurmimit të kamerave të sigurisë, grupi hetimor i masakrës me 4 të vrarë në Dobraçë të Shkodrës ka zbuluar se makina e autorëve ka ndjekur makinën që lëvizte Lici, Bushati dhe personi tret, që dyshohet se mund të jetë Ibrahim Lici. Përmes gjurmimit të kamerave të sigurisë, grupi hetimor i masakrës me 4 të vrarë në Dobraçë të Shkodrës ka zbuluar se makina autorëve ka ndjekur makinën që lëvizte Lici, Bushati dhe personi i tretë që dyshohet se mund të jetë Ibrahim Lici. Nga unaza perëndimore e Shkodrës, lagja e Kirës, makina dyshohet se ka dalë nga një shtëpi aty në afërsi, por nuk ka kamera sigurie për të vërtetuar të plot nga cila saksisht, edhe pse ka dyshime të ketë dalë nga shtëpia e Ahmet Bilalit. Makina Range Rover Sport është konfirmuar nga ekspertiza se është zhvjedhur në Durrës e denoncuar nga pronarët më 17 prill të këtij viti. Numri i shasisë është arritur të rikuperohet nga ekspertët. Hetimet janë përqendruar në këtë drejtim për të shkuar tek ajdutët për të identifikuar. Policia e Shkodrës akoma nuk e ka të konfirmuar se Ibrahim Lici ishte në makinë në momentin e atentatit, pasi rezultatet e analizave të materialeve biologjike nuk kanë mbërritur akoma, por dyshimet janë të forta për praninë e tij. Ministria e Bujqësisë thotë se situata sa i takon gripit të shpendëve në vend është në monitorim dhe kontroll nga zinxhiri institucional për zbulimin dhe kufizimin e hershëm të prapjes së virusit H5N1. Ministria e Bujqësisë sot e situata sa i takon gripit të shpendëve në vend është në monitorim dhe kontroll nga zinxhiri institucional për zbulimin dhe kufizimin e hershëm të përhapjes së virusit H5N1. Ministria bën me dije se përgjatë fundjavës grupe me 7 veterinarë janë angazhuar në terren sipas përcaktimeve të perimetrit të zonës së mbrojtjes dhe mbikëqyrjes për inventarizimin dhe monitorimin klinik të 2304 fermave, në të cilat mbështohen edhe 6900 shpendë të kategorive dhe lloje të ndryshme, pas shpalljes së alertit në mjediset e hapura dhe në tregjet e kafshëve të gjalla, si dhe në zonën e firmuar pozitive. Janë marrë kampione për t'i analizuar në situatën dhe në Institutin e Sigurisë Ushqimore dhe Veterinarisë. Gjatë fundjavës dhe janë analizuar 90 mostra, të cilat kanë rezultuar negative. Ministria e Bujqësisë ka deklaruar se po bashkëpunon me Institutin e Shëndetit Publik, i cili po kryen një surveillancë të përforcuar për infeksionet respiratore në zonën e fermës së prekur nga sëmundja, përkatësisht për zbulimin në kohë dhe marrjen e masave kundër virusit H5N1. Operatori i shpërndarjes energjisë elektrike ka sqaruar se aktualisht nuk ka asnjë rritje të çmimit të energjisë elektrike për furrat e bukës. Skema e faturimit për këto subjekte ka hyrë prej muajit prill dhe është përcaktuar pas dakordsisë së plotë me vetë subjektet. Operatori i shpërndarjes energjisë elektrike ka sqaruar se aktualisht nuk ka asnjë rritje të çmimit të energjisë elektrike për furrat e bukës. Skema e faturimit për këto subjekte ka hyrë prej muajit prill dhe është përcaktuar pas dakordsisë së plotë me vetë subjektin. Oshë e sjeron se kompetenci orarit pik, e cili po diskutohet kohët e fundit, është një koncept specifik i vendosur që në vitin 2016 nga ERE, si institucion i ngarkuar me ligj për përcaktimin e tarifave në sektorin e energjisë. Oshë e sjeron se vetëm gjatë orarit pik për subjekte private, çmimi është 15% më i shtrenjtë se çmimi i zakonshëm. Koncepti i energjisë
pik është një koncept ndërkombëtar i përdorur në të gjithë Europën dhe më gjerë. Orari pik është orari kur konsumi energjisë është më i lartë dhe çmimi i energjisë në tregje është mjaft i lartë, prandaj entet rregullatore ndërhyjnë me masa të tilla që të favorizojnë uljen e konsumit në këto orare. Gjithashtu OSHE sqaron se asgjë nuk ka ndryshuar nga data 1 nëntor. Vendimi i RES për energjinë pik është i zbatueshëm që nga viti 2016 për gjitha subjektet private që kanë të instaluar matës inteligjent. Kandidatët prezidencial amerikan thanë se lufta kundër korrupsionit dhe trysnive nga jashtë do të jenë për parësi e administratave të tyre në Ballkanin Perëndimor, ndërsa rajoni synon integrimet europiane. Kandidat prezidencial amerikan thanë se lufta kundër korrupsionit dhe trysnive nga jashtë do të jenë për parësi administratave të tyre në Ballkanin Perëndimor, ndërsa rajoni synon integrimet europiane. Një zëdhënës i fushatës së nën presidentes Kamala Harris i tha zërit Amerikës se ajo ka mbrojtur vazhdimisht avancimin e demokracisë, sundimit të ligjit dhe luftës kundër korrupsionit. Lufta kundër korrupsionit është një interes thelbësor i sigurisë kombëtare të Shteteve të Bashkuara dhe një nga arsyet se pse nën presidentja Harris është plotësisht e përkushtuar për të çuar përpara aspiratat e euroatlantike të të gjashtë vendeve të Ballkanit Perëndimor. NATO-ja dhe Bashkimi Evropian mbështeten në vlerat e përbashkëta demokratike duke përfshirë institucione të forta, të pavarura dhe të përgjegjshme, thuhet në përgjigjen e zëdhënës, sipas të cilit vlerat tona gjithashtu mbrojnë dhe respektojnë të drejtat e qytetarëve dhe vendeve për të shprehur lirisht identitetin e tyre kombëtar. Ndërkësh në një letër drejtuar komunitetit shqiptaro-amerikan në prag të zgjedhjeve, zonja Harris vuri theksin të lidhjet e veçanta nëpërmjet amerikanëve dhe shqiptarëve, prej më shumë se një shekulli që nga konferenca e paqes në Paris pas luftës së parë botërore. Deri më sot, shqiptaro-amerikanët kujtojnë që ishin SBA që u angazhuan në ato momente vendimtare për pavarësinë e Shqipërisë, dua të konfirmoj partneritetin e fort midis SBA-s dhe Shqipërisë. Shqipëria është një aleatë e qëndrueshme NATO-s dhe unë vlerësoj Shqipërinë për promovimin e qëndrueshmërisë në rajon, si dhe për udhëheqjen e saj në Këshillin e Sigurimit të OKB-s gjatë muajve pas fillimit të agresionit brutal të Rusisë ndaj Ukrainës, thuhet në letër. Frank Wisner, ish emisari i SBA-s për statusin e Kosovës, ka komentuar zgjedhjet e 5 nëntorit në SBA, i tha se fitoria e Trump mund të risjellë në tavolinë ndarjen e territoreve. Frank Wisner, ish emisari i SBA-s për statusin e Kosovës, ka komentuar zgjedhjet e 5 nëntorit në SBA, ku është deklaruar edhe mendimin që mund të kenë në Kosovë këto zgjedhje. Ai tha se problemi më i madh i Kosovës është mos marrveshja me Serbinë, e cila vazhdon të mos janë një pavarësinë edhe gati 17 vjet pas shpalljes. Unë supozoj se administrata Harris do të ndiqte synime më pak ambicioze. Ajo do të bënte përpjekje të ulte Kosovën e Serbinë në një tryezë bashkë me europianët, por do të synonte përparimet më të vogla në ekonomi, tregti, kulturë, lëvizje njerëzish, pra në gjyra që fillojnë ta ulin temperaturën mes dy vendeve, thot Wister. Wister nuk e prej ashtu mundësinë që Trump ta eksplorojë ndarjen e Kosovës si zgjidhje të shpejtë për konfliktin e saj të vazhdueshëm me Serbinë. Nëse ai ishte ndonjë marrëveshje për presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić çe i përshtatet, ai nuk do ta pres Kosovën që të bindet. Ai do të jetë transakcional në kërkim të një marrëveshje, në kërkim të një përparimi, në kërkim të diçkaje që e bën të duket mirë. Kosova duhet të jetë shkathët, të sigurohet se ka mbështetje të fortë nga europianët, por rrugtimi i saj mund të jetë i vështirë, thot Wister. Ishte emisari i SBA-s kujtojnë se një marrëveshje për shkëmbim territorësh mes Kosovës dhe Serbisë për gjatë vijave etnike është përfolur në vitin 2020, gjatë mandatit të parë presidencial të Trumpit. Por plani nuk ka shkuar përpara pasi presidenti i ardhshëm i Kosovës Hashim Thaçi i është dorëzuar gjykatë speciale në Hag si i dyshuar për krime lufte. Edhe Gjermania e ka konsideruar si shkelje të marrëveshjeve dialogut shpalljen e Kosovës si zonë të mbrojtjes të veçantë sociale nga ana e Serbisë. Të hënën qeveria e Serbisë e shpalli Kosovën si zonë të mbrojtjes të veçantë sociale dhe miratoi projektin e cili parashen ndjekjen penale të atyre që sipas Beogradit persekutojnë popullatën serbe në Kosovë. Të veprimet e Serbisë ndërkombëtare e kanë cilësuar si shkelje të marrëveshjes së dialogut edhe kanë kërkuar shqyrtimin e vendimeve të marra. Pas reagimit të Kosovës, SBA dhe BE të premten ka reaguar dhe Gjermania. Ministria e Punëve të Jashtme e Shtetit me ndikim në BE ka kërkuar zbatimin pavonesa të marrëveshjes së arritur një vit më parë. Kanë mbetur edhe pak ditë nga mbajtja e zgjedhjeve prezidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat kanë marrë vëmendje të jashtëzakonshme në mbar botën, derisa gara prezidenciale e vitit 2024 ndodhet në fundjavën e saj të fundit. Sondazhet tregojnë se Kamala Harris dhe Donald Trump kanë një mbështetje pothuajse të barabartë. Kësaj edhe në këtë fazë të fundit të fushatës, çdo ditë ka rëndësi. Mes gjithë diskutimeve dhe prishmërive për këto zgjedhje ka pasur deklarata me atë se si do ndikojnë rezultatet e këtyre zgjedhjeve edhe në Kosovë dhe në rajonin e Ballkanit në përgjithësi. Në këtë pikë pritet të kenë ndikim të ndjeshëm këto zgjedhje në të ardhmen në Kosovës, derisa dihet roli i madh që ka pasur dhe ende e ka SBA-ja në pavarësinë dhe shtetërtimin e vendit tonë. E për ndikimin e zgjedhjeve prezidenciale të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, polën njësit e çështjeve politike. E në lidhje me rëndësinë që kanë zgjedhjet prezidenciale të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë dhe më gjerë, në një bashkëbisedim foli profesori Sadri Ramambaja,
Fillimisht ai tregoi se çka në realitet përmban politika e Trump dhe si mund ndikon të ardhja e tij në pushtet, në gjeopolitikën dhe rendin botëror. Për Trumpin politika është si gjithçka lufta brutale, por nëse luftrat kryesisht bëhen për territore, kjo që bën Trumpi, është për pushtet, kjo do të thotë se ai përshtat luftën për rendin e ri botëror.